gjatë fushatës elektorale që është dalë kryeministri Rama thuajse në të gjitha turet në qarqjet e vendit, teksa ka kërkuar votën qytetarëve për kandidatët socialistë, shprehur se nëse do të ndodhte kundërta, pra një bashki do ta fitojë një kandidat i koalicionit majt, atëherë nuk do të ketë bashkëpunim me qeverinë. Ne e dim, të gjithë e din që ai nuk mund ta bëjë këtë. Domethënë është gabim, nuk e di se sa, domethënë kam pasur raste që më kanë thënë që mund parë edhe duhet parë nga pikpamja ligjore nëse përbën vepër penale ta thuash, por që është që nuk ka bazë ligjore, nuk ka bazë ligjore, sepse ai ka detyrim bazë ligjit pushtetin vendor të bashkëpunojë me të gjithë, absolutisht që do duhet bashkëpunojë. Ajo që më shqetëson më shumë gjatë fushatës Edi Ramës nuk është kërcënimi që i bën qoftë Nimari, kishte të fundit për Fredi Belerin, qoftë ku e diun se ku që ka qenë tjetër, por ajo që më shqetëson është që e ka shndruar, pra Edi Rama erdhi në 2013 me këngën Will You Rock You, do t'ju shkundim juve të Queen-ve, tani e ka kaluar Tallava dhe ku ishte në Kukës ishte përpara disa ditësh, është regjistruar, i thot një djalë të bëjë një pyetje, i thot, "Çfarë pyetje do më bëmë? Shko atje kërce." Domethënë kjo mungesë e theksuar llogaridhënie, domethënë që është kjo për mua është shumë shqetësuese, sepse Edi Rama e ndjen që s'ka pse të japi llogari dhe s'ka kujt të japi llogari. Kurse për fitoren, pastaj absolutisht këtu jemi do ta shikoni, do të bashkëpunojmë me këdo nga kryebashkiake që do të zgjidhet. Pra, është thjesht për fushatë elektorale kjo deklaratë. Absolutisht. Do të ketë bashkëpunim edhe me kandidatë të koalicionit Bashkëfitojmë, nëse do të fitojnë në njërin prej bashkive të vendit. Absolutisht. Kemi precedent këtë, Sali Berisha në 2008 i rriti buxhetin bashkiak Bashkisë Tiranës kur ishte Do doja të ndalesh pak